Nga mbetje toksike, te Kolta Gjashka, në fakt, në parlament sot kishte çështje për diskutuar e për të ndarë opinionet edhe me gazetarët, e madje, duke se Edi Rama nuk e harron dashurinë e tij të vjetër për Lulzim Bashën, ajsa mes ironish, gjatë interpelancës sot me Gazmend Bardhin, i tha edhe më hoqë mallin e lulit. Kam përshtypjen që ishte më tepër si një batut, si një kunj, më tepër në raport jo vetëm me Zotin Basha, por edhe me Zotin Bardhi, sepse Zotin Basha në këtë sens e cilësoj si tutorin, ish tutorin. Kështu që indirekt përdori një fjalë tjetër, po pa e thënë për Zotin Bardhi. Kështu që ishte një batut në vetvete pa fjalor të rënduar, por me mesazh të rënduar. Kështu që dakor. Leta te kalojmë, nuk di çfarë të shtojmë më tepër. Se kur nuk e tha vetë Rama, por ishte mjaft i qartë. Rama pranon pas shumë kohësh një përballje demokratë me demokratët përmes interpelancës kërkuar nga ana e Zotit Bardhi. Pati disa përgjigje për ta, duke thënë që e para nuk ka asnjë provë, nuk janë mbetje të rrezikshme. Çfarë kuptove nga interpelanca sot? Fakti më rëndësishëm është që Rama vendosi këtë herë mbas disa rastesh ku i kishte dhe kanë qenë debate jo të vogla, por i ka injoruar duke pasuar interpelancën tek ministri për marrëdhënien me parlamentin, deri më parë ka qenë zonja Spiropali. Një debatues me fëmijër në këtë rast do të ishte dhe zoti Balla, kështu që mund të kishte deleguar edhe ai, por zgjodhi ta bënte vetë një interpelancë të tillë. Dhe ai nuk e fshehu arsyen, sepse është një nga ato temat kur Rama e kupton që rrezikon të krijojë pakënaqësi të elektorati apo të krijojë një opinion të gabuar të elektorati, ai ka gjithmonë tendencën ta marr vetë nën kontroll çështjen dhe të përfshihet vetë personalisht në debat, në diskutim. Kështu që elementi i parë nga interpelanca çfarë vjet re është se kur Edi Rama zbret vetë në foltore dhe përballet vetë me opozitën, e kupton mjaft mirë se tema rrezikon t'i kthehet në një çështje problematike në të ardhmen, kështu që ai mundohet t'i pres rrugën, le të themi një avancimi të tillë, dhe pastaj kalojmë tek momenti i dytë, mesazhet e kryeministrit për çështjen e mbetjeve toksike. Përsëriti disa herë që nuk ka asnjë provë, janë shprehur vetëm dyshime, por dhe ata që kanë ngritur dyshime, thotë Rama, nuk kanë treguar prova. Përsëriti që është një hetim i autoriteteve shqiptare në bashkëpunim me autoritetet e Bashkimit Evropian, një element që ai nënvizon, sepse qartësisht për Ramën kjo i shton, le të themi, besueshmëri hetimit, e mbajti çështjen e hapur, nëse hetimi tha do të nxjerr faje apo përgjegjësi absolutisht, pastaj do të ketë ndërhyrje nga autoritetet, por ai tha që deri tani, sipas kryeministrit, çfarë në bazë të verifikimeve që janë bërë, çdo gjë ka qenë, çdo lëvizje e mallrave ka qenë e dokumentuar me linja kontenerësh, transporti mallrave kontenerësh dhe portesh të përfshira dhe dokumentacionit të përfshirë nga laborator të Bashkimit Evropian, pra si pas Ramës ka qenë të paktën nga ana shkresore, ka qenë gjithçka e rregullt, gjithçka konform ligjeve standardeve europiane, dhe si pas Ramës nuk është faktuar, nuk është gjetur asnjë provë që kemi të bëjmë me mbetje të rrezikshme. Blesë Rama e tha me gojën plot, nuk janë mbetje të rrezikshme. Mbetet në fjalë si pas kryeministrit dhe në bazë të klasifikimit të Bashkimit Evropian, të cilit Shqipëria, tha ai, i referohet dhe doganat shqiptare i referohen, nuk i klasifikojnë mbetje të tilla si mbetje të rrezikshme. Pastaj këtu rrezikon të kthehet në një diskutim teknicienësh, nëse një mbetje e caktuar është apo jo e rrezikshme apo sa e rrezikshme, por politikisht dy momente janë ato që evidentoj vetë faktin që e shpjegova Ramës bretvet për debatuar për çështjen, dhe e dyta, kjo këmbgulje që nuk ka asnjë provë. Nuk ka asnjë provë. Dakor. E përfundojmë me mbledhjen nesër në Elbasan, pse Elbasani dhe pse i duhet të ketë një ritrit të posaçëm për deputetët. Tani kam përshtypjen që u sqarua edhe në fillim javën e shkuar kur Peleshi mblodhi deputetët dhe i tha që do duhet jeni edhe ministrat edhe deputetët sa më të pranishëm edhe në seanca plenare, edhe në parlament, në komisione. Demokratët presim një opozitë agresive. Do të them, pse Rama i duhet të mbledhë edhe një herë? Sepse nuk funksionon vetëm strategjia e shkopit, po duhet edhe strategjia e karrotës, janë bashkë me njëra tjetrën. Kështu që ndonjëherë duhet jo vetëm të kërkosh përgjegjësi deputetëve, por edhe duhet i përkëdhelësh pak, ti sedisësh pak në një farë mënyre. Ne kemi thënë bashkë gjatë të gushtit, kur pritet të bëjë ai retreat i famshëm, që zakonisht ka këtë formulën
ku përfshihen ministrat, por përfshihen dhe deputetë, ndonjëherë janë të gjithë grupi parlamentar për shkak të agjendës kryeministrit. Ky ritrit në vend të ishte dy ditore, siç është tradita, ishte vetëm një ditor, kështu që në këtë sens kam përshtypjen që Rama ka zgjedhur thjesht një datë tjetër për të plotësuar këtë etapën e munguar, por pse tani, ndërkohë që nëse do ta shikojmë me syt edhe lentet e politikës, ka përshtypjen që është thjesht një element për këtë lidhje, për të thënë që nuk ju kam jashtë vëmendjes, mbas tyre fjalëve të forta që u tha që në fillim në mbledhjen e asamblesë se kush ka më shumë se një mandat nuk do jetë në listë të sigurt, tani do duhet të sigurohet sepse ne e thamë në bisedën e kaluar, ka mjaft deputet brenda socialistëve që janë të qartë që kanë të qartë që mandati aktual për ta është i fundit. Edhe nëse do të jenë në listë, mund mos jenë në listë, disa janë vetëdijshëm që nuk do të jenë në listë. Por edhe nëse janë, janë të vetëdijshëm që me gjasa ky mandat që kanë për ta është i fundit. Kështu në këtë sens Rama ka nevojë që edhe këta të punojnë, edhe këta të mos dorëzohen, edhe këta të përfshihen sa më shumë, jo vetëm në mbledhjen e votave, por edhe në komunikimin. Rama ka disa ditë në fakt mos disa javë që po i mshon shumë këtij elementi të komunikimit në fushatë elektorale, nuk duhet habitemi, është një nga momentet më të rëndësishme strategjia e komunikimit dhe jo më kot e mora si shembull çfarë në rastin e zotit Basha, por që një komunikim të jetë sa më efektiv ka nevojë që të gjithë të jenë përfshirë dhe të gjithë të jenë me të njëjtin ritëm, le të themi. Dakor, do ta shohim këtë kohë në Shqipëri sepse agjenda pastaj vendoset edhe në takime me diasporën, kështu që do të jetë një agjendë edhe mbarkomtare. Të falenderoj Ndrit dhe miru takoshim javën e ardhshme.